Pjesë këtij manifestimi ishin përfaqësues të institucioneve të ndryshme, banor të Hasit dhe të ftuar të shumtë. Kryetari i Prizrenit, Mytajer Haskuka, tha se me vendosjen edhe të shtatorit së heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu, Zymi duhet të jetë në hartën kulturore dhe turistike të vendit. Zymi me të vërtet meriton të jetë në hartën kulturore dhe hartën turistike të Kosovës dhe të Shqipërisë. Nga se me kontributin që e kalon në aspektin historik, edhe me shtëpit muze që i ka, duhet që sa më shumë të bëjmë reklamimin e saj dhe të kemi vizitor, jo vetëm në Prizren, kur vizitojmë Prizrenin, por gjatë vizitës në Prizren të vinë edhe në Zymë dhe në Hasë. Në atë aspekt, besoj që kjo do të kontriboj kësaj, shtatorja Skënderbeut. Skënderbeu është simbol i rezistencës tonë, simbol i përbashkimit të shqiptarëve për një shtet të përbashkët. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, uroi zymjanët për vendosjen e kryeheroit kombëtar në Zymë. Fal juve, fal besës juve, bukës juve. Ne kemi sjell bashkërisht luftëtarët e lirisë ushtrisë shërimtare të Kosovës, ne kemi sjell lirinë e Kosovës. Urime të gjithëve ushtria, urime Skënderbeu, shtatorja Skënderbeu. Do të vazhdojmë bashkërisht, ju jeni Hasë, edhe 2019, apo ja fjallën do tjetë Hasë Shqiptare. Urime gjithme. Ministri i Kulturës, Kujtim Gashi, tha se pas vendosjes së shtatorit së Gjergj Kastriot Skënderbeut në Zymë vitit në vijim, do të vendoset edhe shtatorja e Pjetër Bogdanit. Pa dyshim që këti fshati, tashmë i mungon edhe një shtatore e tretë, dhe për cilën e kemi premtu edhe gjatë një aktiviteti kërë kemi vendosë kërë themelin për Gjergj Kastriotin, sot hasionat me kontributin e tyre e bënë realitet vendosin e Skënderbeut në Zymë, kërse neve institucionën e Ministrisë Kulturës, Qeverisë Republikës Kosovës, e mbetet që dhe vitin 2019 në Zymë ta vendosin edhe shtatorën e Pjetër Bogdanit. Ndërkaq, kryetari i Shoqatës së Shkrimtarëve Shtjefon Gjeçovi në Zymë 2 Kajtazi tregoi se si rjedhi ideja për vendosjen e shtatorit së Skënderbeut, e cila gjeti një përkraje të gjërë jo vetëm nga banorët e Zymit. E aty, zbashku me Prokun, e tjerë, lindi ideja që të ngrisim një shtatore, një monument kësaj figure kombëtare. Pas kësaj iniciative, për ngritjen e monumentit, ju përveshëm punës, e duke ju falenderu bashkë qytetarëve tanë nga diaspora, Zymit, Shëngjergjit dhe Bregdrimit, që janë shtylla e gjitha punëve që bënë këtë vend. Për të gjithë të pranishmit, u shfaq edhe një program i pasur kryesisht të muzikori për cilë me këngë dhe vale.